Ndërsa të gjithë kanë sy tek përplasja e fortë mes presidentit Meta dhe kryeministrit Rama pas ndryshimeve në qeveri, duket se jashtë vëmendjes kanë mbetur ministrat e vjetër që janë gati t'u lënë detyrën zëvendësuesve të rinj. Por burimet bën të ditur për Vision Plus se agjencitë ligjzbatuese po vëzhgojnë disa nga dikasteret kryesore që menaxhojnë edhe fondet më të mëdha të buxhetit. Fokusi është tek Ministria e Financave, por edhe në ministri të tjera që administrojnë shumë të mëdha parash për investime e po ashtu edhe për projekte të rëndësishme. Burimet saktësuan se po mbajnë në kontroll veprimet e ministrave në ikje, lëvizja e dokumentacionit në zyrat kryesore, e bashkë me to, edhe takimet e titullarëve me grupet e caktuara interesi. Vëzhgimi i agjencive ligjzbatuese bëhet për shkak se periudhat të tilla tranzicione në zyrat e qeverisë janë shfrytzuar në të kaluarën nga ministrat për të firmosur në minutat e fundit tendera, leje e licenca në vlera të mëdha financiare. Po ashtu një pjesë e këtij informacioni është edhe në funksion të hetimeve që po kryen prokuroria për tenderat e fundit me vlerë 30 milion euro që lidhen me Unazën e Re dhe operatorin e sistemit të transmetimit, ku u shpall fituese kompania DH Albania me letra të falsifikuara.